kishte shumë kohë që e priste një rast si ky. Në fakt, Inva Mulla nuk e hoqi asnjëherë nga mendja një koncert të madh ku do t'i këndonte Kosovës, diku në Kosovë. Momenti për sopranon e njohur shqiptare erdhi, tek tashti. Ajo realizoi ëndrrën e saj duke u ngjitur në qendrën Klan Arena për një paraqitje dedikuar ekskluzivisht ndjekësve të saj kosovar. Publiku i Kosovës më do dhe unë e dua shumë. Po do doja që ta kisha prezent në këtë sallë të mrekullueshme, në arenën e Klan Kosovës, dhe kjo është një buqet që do ta quaja Kosova ime. Në këtë ngjarje unike, Mulla zgjodhi 13 këngë nga më të bukurat kosovare. Ato më paru performuan nga artistë të mëdhenj. E para, por edhe e fundit, ju dedikuan Prishtinës. Sopranoja që bëri emër në gjithë botën, falenderoj të gjithë ata që, si që tha, janë gjurmë në jetën e saj artistike. Kam qenë shumë e vogël, kur këngëtarët e mrekullueshëm të Kosovës erdhën në Shqipëri. Ishte një emocion i veçantë, ato markuan fëminin time, u bën shembull, u bën frymëzues për mua, edhe ideja për të ardhur sot këtu, për para jush, për të thënë që faleminderit ju, artistë të mëdhej të Kosovës, që u bët frymëzim në karrierën time dhe unë sot do doja t'ju falenderoja. Donse të gjitha ishin të veçanta, Mulla zgjodhi edhe një këngë unike për ta performuar. Autori original i saj u lind në Kosovë, por si fëmijë